Banorët e Vau të Dejës protestuan ndaj bashkisë dhe administratës lokale, pasi sipas tyre po shpërdorojnë paratë taksa paguesve. Banorët akuzuan drejtuesit e bashkisë se në dy vitet e fundit kanë rritur taksat në mënyrë abuzive, ndërkohë që qyteti vuan nga papunësia. Bashkia e Vau të Dejës aktualisht ka hedhur për tenderim dhe pritet të lidhë kontratë me objekt shërbim pastrime për vitin 2021, 2022 dhe 2023 me vlerë 75 milion lek për kryerjen e shërbimit të pastrimit në një kohë kur ky shërbim kryhet me kosto prej 8 milion lek. Pra është një vjedhje e hapur, një paftyrësi e pashoqe që i bëhet degradimit të taksave të qytetarëve të bashkisë së Vau të Dejës. Vjedhjet e taksave tona nuk ndalen. Mark Babani, ideatori i grabiteve të taksave tona, nuk ka të ngopur gjatë 4 viteve të qeverisjes bashkisë Vau të Dejës. Korrekt 2015, korrekt 2019. Ka dhe abuzime maramendëse me pjesëtar të fisit ti, shumë e shumë të tjerë punojnë shofer pa dalë asnjë ditë të vetmen në punë. Banorët paralajmëruan se protestat nuk do të ndalen derisa shkelësit të vijnë para drejtësisë për abuzimet që kanë bërë.